Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në radio-televizionin publik të Kosovës. Është deklaruar para trupit gjykuesi akuzuari Dardan Krivaça për dhunimin dhe vrasjen e Marigona Osmanit. Krivaça ka deklaruar se ai dhe ndjera kanë qenë përdorues të lëndëve narkotike, ndërsa ka mohuar se i ka shkaktuar lëndime të rënda Osmanit. A i tha se të ndjerën e ka goditur me 3-4 shuplaka, por jo me shkop dhe se Osmani plagët i ka marë si pasoj rëzimit nga shkallët. Krivaça mohoi se i akuzuari tjetër, Arber Sejdiu, ka qenë pjesëmarës në veprat për të cilat akuzohen. Si pas ti, të tre ishin në ndikim të kokainës, duke shtuar se Marigona Osmani ishte në ndikim të narkotikve edhe në ditën kritike. Kuvendi i Kosovës ka mbajtur seans të jashtëzakonshme me 1 minutë heshtje në nderim të viktimave të gjenocidit në Srebrenicë. Deputetët votuan për miratimin e deklaratës e cila u lexua nga nënkryetari i kuvendit Bahrim Shabani. 84 deputetë të cilët ishin prezent në salën alternative ku pëmbahat seanca e kuvendit mbështetën deklaratën. Ndërkohë, edhe qeveria e Kosovës e ka shpalur 11 korrikun ditë për kujtimi. Në mbështetjen e rezolutës të Asamblesë të Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara për ditën ndërkombëtare të reflektimit të përkujtimit të gjenocidit të vitit 1995 në Srebrenicë, në respekt të vlerave të kartës të Kombeve të Bashkuara, Deklaratës Universale të Drejtave të Njeriut dhe Konventës për parandalimin dhe ndëshkimin e krimit të gjenocidit, fuqizimit të partneritetit me institucionet e organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe bashkëpunimit dhe partneritetit me mekanizmat e vendeve antare të OKB-s, duke përsëritur angazhimin e palëkundur të Republikës së Kosovës për ruajtjen e stabilitetit dhe nxitjen e unitetit të diversitetit në Bosnjën dhe Hercegovinën, duke riafirmuar kundërshtimin e Republikës së Kosovës ndaj mos dëshkimit të gjenocidit, krimeve kundër njerëzimit, krimeve të luftës ose shkeljeve të tjera të së drejtës ndërkombëtare humanitare dhe të drejtën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, si dhe për të kërkuar paqen e qëndrueshme, drejtsinë. Ndërkohë, lider institucional e partijak përkujtua 11 korrikun që është dita ndërkombëtare e përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë. Presidentja Vjosa Osmani tha se paqja qëndrueshme mundësohet vetëm kur ka drejtësi për viktimat. Presidentja tha se Srebrenica nuk është vetëm një vend në hartë, por simboli nevojës vazhdueshme për drejtësi, rëndësisë të vërtetës dhe fuqisë kujtimit. Duke përkujtuar këtë ditë, kryetari PDK-s Memli Krasniqi deklaroi se fatkeqësisht edhe sot qindra kriminal serb që sollën shumë vdekje dhimbje në tërë Ballkanin vazhdojnë të enden të lirë, pa marr asnjëherë dënimin e merituar. Këtë ditë e kujtoi edhe kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku. Ai tha se mospendesa e Serbisë, mohimi e ikja nga përgjegjësia vazhdojnë të dëshmojnë jo vetëm relacion dëmtojnë fakt, jo vetëm relacionet mes popujve, por edhe të ardhmen e përbashkët euroatlantike që Ballkani perëndimor duhet ta ketë. Si sot, 29 vjet më parë, serbët kryen gjenocid në Srebrenicë duke vrarë 8.372 civil të pa armatosur.